Për mbjelljen e pemve në bashkin Kolonjë, këtë vit është menduar të mbjellet një sipërfaqe më e madhe me fidan të llojit pish. Sipas përgjegjësit të drejtorisë së pyjeve, parqeve dhe rekreacionit Amiraldo Jaho, është e nevojshme shtimi sipërfaqeve të gjelbërta, pasi në këtë bashki çdo vit e më shpesh zona të tëra malore po zhvishen nga pemët. Pjesa më emergjente ku do të mbjellen është ajo e njësisë qendër Gramoz, Leskovik dhe Mollas. Kjo përveç sipërfaqen e madhe që ka, më pas sipas Jahos do ketë mbjellje të pemëve dekoruese edhe brenda në qytetin e Ersekës. Bashkia Kolonjë ka bërë projekte në bashkëpunim me fondacione të ndryshme për mbjelljen e fidanëve të llojit pish. Për momentin janë mbjellë vetëm 2 hektar në vitin 2021 dhe projekti është për 100 hektar. Me një vlerë për 100 milion lekë këtë vitë, por 10% e kësaj është mbjellë 10 milion lekë dhe jemi në bashkëbisedim për të gjetur fonde për mbjelljen e gjithë sipërfaqes në ekonominë pyjore qendër Gramoz. Projekti ka të planifikuar 3 ekonomi, ekonominë qendër Gramoz, Leskovik dhe Mollas. Nga djegja e sipërfaqes dhe nga shkatrimi në vitet më parë prirjet palishme në ekonominë pyjore qendër Gramoz tek kryqëzimi i qytetit të shtetit. Bashkia Kolonjë ka një shtrirje të madhe të sipërfaqeve të mbjella, rreth 84.000 hektar, ku 54.000 hektar janë pyje dhe kullota.